Edhepse me një hartë më të madhe turistike dhe zona mjaftë tërheqëse për vizitorët, Shqipëria sërish nuk po arrin të konkuroj vendet e rajonit. Shembulli më i mirë për të krahasuar është ai i vendit Fqinj Malizi. Edhepse me një hartë më të madhe turistike dhe zona mjaftë tërheqëse për vizitorët, Shqipëria sërish nuk po arrin të konkuroj vendet e rajonit. Shembulli më i mirë për të krahasuar është ai i Fqinjit Verior, Mali të Zi. Numri turistëve që shkojnë për vit në këtë shtet sa vjen dhe rritet, pavarësisht pozicionit më pak të favorshëm në raport me ne. Drejtoresha e Agjencisë së Turizmit në Malin e Zi ka treguar se kërkesa për të udhëtuar drejt vendeve që zhvillojnë turizmin dimëror sa vjen dhe rritet, madje një pjesë e mirë e grupeve turistike janë me shqiptarët. Por çfarë e bën Shqipërinë të jetë më pak konkurruese? Ministri Arben Ahmetaj ka thënë se këtë vit sezoni turistik do të fillojë që prej muajit mars. I ndërgjeshëm për mungesën e kapaciteteve të akomodimit dhe cilësinë e shërbimit, ai ka shpjeguar se këtë vit do të punohet pikërisht në këto dy fusha. Megjithatë, problemet e shumta që kanë në organizimin e grupeve që vinë në Shqipëri, vendi ynë nuk ka resorte të mëdha, të cilat të përballojnë flukset të mëdha vizitorësh dhe të ofrojnë shërbimin all inclusive. Pavarësisht bukurive të natyrës, Shqipëria ka dhe një paketë më të shtrenjtë po të krahasohet me vendet të cilat e rrethojnë. E shtrenjtë edhe për shkak të taksave që ka ky sektor. Ministria e Ekonomisë ka premtuar që do të ulë TVSH-n në 8% vitin e ardhshëm.